Policia I ngre grackën. Shqiptari kërcënon se do të vras veten dhe fëmijën. Një shqiptar në Itali ka marrë në telefon gruan e tij, me të cilën ishte ndarë dje, dhe ka kërcënuar atë se do të vras fëmijën e tyre dhe pastaj edhe veten, nëse ajo nuk pranon që të bashkohet sërish. Gruaja menjëherë njoftoi policinë, e cila organizoi grackën për ta kapur, kështu që ajo u paraqit në kabinën e autostradës në Albisola, por jo vetëm. E shoqëruar nga agjentët e policisë, të cilët e bllokuan të shoqin e saj menjëherë dhe e arrestuan.